Por një tjetër lidhje direkte nga Mitrovica e Veriut, atje ku po qëndron gazetarja Egzona Shala. Egzona, nëse po na dëgjon, cilat janë informacionet të fundit që i ke nga kjo komunë? Po fillo për shëndetje edhe një herë, tash më afër rrugës kryesore këtu tek lagja e Bortnjakëve në Mitrovicën e Veriut është hapur kjo qendër e vogël e votimit, por që në këtë qendër të votimit kanë drejtë vote mbi 2000 qytetar, pasi që në shkollën teknike nuk u lejua që të shëndrojë pranë qendrës së votimit, kjo zyre alternative është bërë për të gjithë votuesit, pra mbi 2000 votues të cilët kanë drejtë vote. Deri në këto momente në këtë qendër të votimit pra tek lagja e Bortnjakëve të drejtën e votës e ka shfrytzuar vetëm një qytetar i komitetit të Bortnjak, ndërkaq të tjerët ende nuk janë paraqitur tek kjo qendër. Ka ngaluar më shumë se sa 4 orë që nga fillimi i votimit dhe hapjes së qendrave të votimit, ndërkaq që është po shifet pra që në komunën e Mitrovicës së Veriut është një numër minimal i qytetarëve të cilët po shfrytzojnë këtë drejtë të votës, ndërkaq numri më i madh i votuesve është tek objekti i komunës së Mitrovicës së Veriut, pra aty ku ka shkuar numri mbi 10 qytetarë të cilët po shfrytëzojnë këtë drejtë vote, ndërkaq tek qendra më e madhe është një numër shumë i vogël i tyre, ku vetëm 2 prej qytetarëve kanë votuar me kusht në atë qendër të votimit. Mos harrojmë të përmendim pra që ndonë se vizita ose vizita pra nga qytetarët e komunës së Mitrovicës së Veriut nuk ka në të qendra të votimit, vizita po ka nga ambasadorët të ndryshëm të shteteve mike të Kosovës, ku së fundmi ishte ambasadori i Suedisë i cili disa prej qendrave të votimit i ka vizituar, dhe po ashtu vizita po ka edhe nga zyrtarët ose OSBE-s të cilë po vinë për të parë më nga afër dhe po monitorojnë situatën më nga afër. Situata pra vazhdon të jetë e qetë dhe zyrtarët e KQZ-s të cilë po vazhdojnë që të qëndrojnë brenda për shpritje të qytetarëve. Hyrjen pra brenda të kjo qendër e kemi të pamundur për shkak se ndodhët në përdes pra dhe sinjalin në atë pjesën nuk është i pamundur pra që të realizohet. Pra fjolla ka që kemi nga kjo lidhje e drejt për drejt, në rrasë se nuk e për të pytur diçka ose për të shtuar, si që pra edhe përmenda është i pamundur që të fim në pjesën brenda për të parë, pasi që sinjalin nuk është i mundur. Mirë, Egzona, falim dirit shumë për gjitha informacionet që po na sjellë.